Një 41 vjeçare nga Kosova dyshohet se ka vrar një shtetase italiane 27 vjeçare në Treviso të Italisë. Policia italiane ka thënë se i dyshuari për vrasjen e italianes është Bujar Fanda i 41 vjeçar me origjinë nga Kosova. Në deklarat, policia ka thënë se karabinieri është vënë në kërkim të tij. Bujar Fandaj, një 41 vjeçar me origjinë nga Kosova që jeton në Altivole, aktivisht është duke u kërkuar nga forcat e karabinierit të Trevizos, të cilët në drejtimin e zyrës së prokurorit publik lokal po zhvillojnë hetim mbi vrasjen e Vanessa Ballan, ka thënë policia italiane për mediat lokale. 27 vjeçaria shtatzën u gjetë vdekur e therur disa herë me thikë në Spineda di Rize Pio X në provincën Trevizo. Sipas gazetës online me bazë në Napoli, fanpage.it, viktima dyshohet se ka pasur një lidhje me 41 vjeçarin në të kaluarën. Lidhja e tyre vetë se kishte marrë fund pasi Vanessa ishte pajtuar me bashkëshortin e saj dhe tani ishte në pritje të fëmijës së saj të dytë. Në muajin tetor, gjithnjë sipas fanpage.it, bujari, siç kanë konfirmuar hetuesit, ishte denoncuar nga Vanessa Ballan bashkë me bashkëshortin e saj Nicolas Scapinello dhe përpasoi po hetohej nga forcat e rendit. I dyshuari raportohet se është larguar nga vendi i krimit me gjasë me një automjet të biznesit familjar të Scapinellos, ku bashkëshorti i Vanessas punonte si marangoz. Sipas raportimeve të para, viktima thuhet se është goditur në fytyrë e më pas është therrur së paku 7 herë në gjoks. Në duart e gruas janë vërejtur disa lëndime mbrojtëse, duke konfirmuar se e njëjta ka tentuar dëshpërimisht të mbrohet.